update. Nuk e kishin kremin që unë doja, nuk kishin as lip plumper që unë doja, kështu që do ikim nga ana tjetër, do ikim në një mall tjetër, dhe rruga për tek other mall është 30 minuta, kështu që nuk e di. Well, I'm cutting it very short, I'm not gonna lie. I'm cutting it very short. Këto cookies janë goxha të mira. Shumë sugar though. So I'm cutting it super short, do marr një bike tani në moment që do më çoj tek ajo other mall që ka gjëra, të gjitha gjërat që unë dua. Gjysmore bike ride, oh my god. Dhe atje duhet të mbaroj punë shpejt sepse më ndëruan prap planet, nga që do takohesha me ato në orën 8:01 do takohem me ato në orën 10. Po mendoja që ta kanceloja fare, po është dita ime e fundit dhe e kam thënë më përpara do ta them prapë edhe unë njeri jam, edhe unë dua të dal një ditë të kënaqem. Unë po eci shumë ngadalë, sikur kam të gjithë kohën në botë, por kështu funksionon jeta, duhet të ecësh sikur you already have time. I already have time, do qëndroj e qetë, do marr frymë thellë, kjo kafja po më jep anxiety dhe fakti që nuk kam kohë mjaftueshme po më jep akoma më shumë anxiety, por do ta bëj në kohë. Të gjitha do funksionojnë siç duhet. Everything works out. Oh my god. Dhe ishte shumë bukur që unë tani të bëja të live streaming. Më pëlqen, kam ardhur në një, ndoshta është nga mosha, duhet jetë nga mosha, kam ardhur në një moment që jam aq e qetë, mandërisht, jam whatever, if it works, if it doesn't, it doesn't. Dhe honestly, se sa cute këto cakes, edhe honestly gjithmonë funksionon ashtu si që dua unë. Hello! Edhe, yeah. Okay. Tani do iki që të marr një bike. Ndoshta ju marr prap në rrugë, ndoshta jo, po gjysmore do më lodhi ajo, kështu që nuk do ta mbaj telefonin, thjesht do marr bike e do iki. Ja edhe Sephora, erdha prap aty ku isha.